Lidha qytetare shqiptare zvicerane e themeluar kohë më parë në Zvicër për hir të kontributit që ka dhënë ish kongresist amerikan Joseph Diogari dhe bashortja e tij Shili, ka vendosur të kremtojnë 30 vjetorin e themelimit të Ligës Shqiptaro-Amerikane këtu në Zvicër. Lon Duraku, kryetari i Lidhjes Qytetare Shqiptare Zvicrane, ka thënë se përmes këtij evenimenti duam të falenderojmë ish kongresistin Joseph Diogardi dhe të kontribuojmë në përmirësimin e imazhit shqiptar në Zvicër, ndërkohë që ka falendëruar shqiptarët në përkrahje të kësaj ideje. Doim ta shohim mundësinë se si është e ardhmja për ta korrigjuar marrëdhënien publike edhe edukim. Edukim kur thonë nuk ka të bëjë na me edukuar shqiptarë një mes veti, po ti edukojmë kushtet tonë se si shqiptarët e diasporës në Zvicër dojmë kontribuojmë dhe që do t'jemë pjesë e asaj që kanë atakon, kuptohet, jo t'asimilomi, po do t'jemi sa më të avancum si komunitet. E ish liqëvëndës Amerikan Diogardi ka shprehur mirënjohje të thellë për shqiptarët. Hi, I'm Joe Diogardi. I'm very thankful to be here with the Albanian Swiss community that they invited me and we made some collaboration in order to do a better job with the lobby here in Europe for the Albanian people, especially for getting into the European Parliament, which is now important. Vepra e ish kongresistit amerikan nuk duhet harruar, kanë thënë bashkëdhetarët në Zvicër. Ne shqiptarë që jetojmë në Zvicër, mendojmë se duhet nderuar çdo vepër e veprimtarëve që kontribuan për çështjet shqiptare. Andaj ish kongresmeni John Diogardi i falenderojmë dhe i dëshirojmë jetë të gjatë. Lidhja qytetare shqiptaro-zvicrane, ndërsa Arena Organizim pretendon ndryshimin e imazhit të shqiptarëve në Zvicër, përmes edukimit dhe bashkëpunimit me komitetet e tjera që bashkëjetojnë në shtetin helvetik.